Ti du fyeltari. Dikur jetonte një fshatar i varfër me gruan dhe fëmijët e tij. Ata të gjithë punonin shumë në fush për të siguruar ushqimin. Të gjithë punonin fort, përveç djalit më të vogël të fermerit, që quhej Tidu. Tidu rrinte gjithë ditën e ditës në shtrat dhe nuk e vriste mendjen për të bërë asnjë punë, sado që të tjerët i flisnin. Po ta bezisnin shumë, Tidu shkonte në pyll. Atje, ose flinte në hijen e pemve, ose i binte fyllit. Një dit, ndërsa po i binte fyllit, ndjeu që një burr ju afrua. Sa bukur që i bie fyllit! Faleminderit. Në fakt do të doja shumë që vetëm t'i bie fyllit edhe të mos bëja asë edhe një punë. Pastaj do të doja të bëhesha edhe njeriu më i pasur në mbretëri. Asnjë ëndër sa do e vogël nuk realizohet pa punuar, djalosh. Asnjë njeri i gjallë nuk është bëri pasur pa punuar. E, po unë urrej punën. Pse nuk i bie fyllit ose e gajdes për të kënaqur njerëzit? Se mos kam do një gajde unë, pastaj nuk kam as para për ta bler. Bjeri fyllit atëherë, dhe shpejt do t'i kesh parat për të bler edhe një gajde. Kështu, Tidu filloj t'i binte fyllit për njerëzit e fshatit. A i binte aq bukur, sa njerëzit i hidhnin me kënajsi para në kapele. Dhe shpejt, a i bëri parat sa për të bler gajden. A i binte gajdes edhe më mirë se fyllit, dhe nuk mbeti fshat në 20 fshatra për redh, që të mos eftonte Tidu për dasma dhe për gëzime të ndryshme. Tidu, ne nuk kemi dëgjuar kur një muzikë aq të bukur në jetën tonë. Nuk ja kam idenë se me çfarë çmimi paguhet arti yt, por tani për tani të lutem prano një mirë monedha ari për muzikën tënde. Faleminderit, zotri. Ju mendoni se gjithë ajo pasuri do ta bënte Tidu të lumtur, por ajo vetëm sa e bëri më të pangopur. Kishte kohë që ai kishte ikur nga shtëpia, dhe në vend që të kthehej tek familja, ai vendosi të shkonte tek vendi i famshëm Kungla. Thuhej që çdo familje në Kungla ishte më e pasur se 50 mbretër së bashku. Parat e mia? Ku shkuan parat e mia? Oh, mendoni sikur të kisha luajtur në Kungla. Kush e di sa i pasur do bëhesha. Kështu, Tidu mblodhi pasurinë dhe fyejt e vet. Dhe shkoj tek një anije që nisej për në Kungla. Por Tidu nuk bleu bilet, duke gënyer se nuk kishte para. Kur ai kishte para për të blerë shumë bileta. Më falni, zotri, biletën ju lutem. Unë nuk kam bilet. Më vjen keq, por nuk mund ju lejoj të futeni pa bilet. Po unë jam djali varfër. Po të kisha mundësi, do ta kisha blerë biletën. Më vjen keq. Njën nga marinarët e anijes e njihte Tidun. E kishte dëgjuar njëherë tek sa i binte fyllit. Fshetas a je thiri. Ej, eja këti! Ti a i djali famshëm që i binte fyllit? Po. Po ti ke para sa të duash për të bler bilet, more. Por, me që të kam dëgjuar që luan shumë bukur, po të lejoj të futesh. Natën, do të hidhesh në uja ma. Dhe do të notosh pasanijës. Unë do t'i them kapitenit që të të marrë lartë. Kapiteni do t'i thuash që notove gjithë kohës pas anijës. Tidu ishte bërë aq kopratës sa e pranoj planin e çuditshëm. Dhe natën doli nga kabina e marinarit dhe u hodhë në ujë. Marinari bërtiti. Është një njeri që po noton pasanijës! Është një njeri që po noton pasanijes, por më duket se po mbytet. Shpejt, merr litarët që ta nxjerrim, shpejt! Ndihmë! Ndihmë! Ata e ndihmuan Tidun të ngjitej në anije. Sjerdhe deri këtu. Meqense ju nuk më lejua që të futem në anije pa bilet, unë ju ndoqa me not. Mirë po ja që më shteruan fuqit. Po të mos më kishit ndihmuar, unë me siguri do isha mbytur. Ke bërë gjithë të rrugë me not, për më shumë se 8 orë? Nuk e dija që ishe kaq i dëshpëruar për të shkuar në Kungla. Eja, do të vish me ne. Kështu Tidu u lejua në anije. Dhe pas një dy ditve,
Ania u ankorua në kungla. Tidu eci në për rrugët e kunglës dhe u habit kur pa shtëpit me dyer të arta dhe njerëzit që ecin në për karroca të veshura me gurë të çmuar. Edhe shitësit e zakonshëm në treg dukeshin si fisnik të pasur ose princa e princesha. Unë këtu mund të bëhemi pasur. A e diti se këtu në kungla edhe një shërbyes fiton 10 herë më shumë se që mund të fiton një muzikant në vëndet e tjera? Tidu e dëgjoj këtë. Dhe me që një shërbyes fiton të më shumë se një muzikant, vendosi të bëhej shërbyes. Kështu, a i la fyet dhe kërkoj punë si shërbyes në një vilë të madhe. Pas i punoj aty një muaj, le të them si jam i knashur me punën tënde. Ja, ku e keni dhe pagesën. Në një muaj, Tidu kishte fituar 10 herë më shumë se sa do të fitonte për një vit. Por sa më shumë para të merte, aq më shumë i shtoi lakmia. A ishte bërë kaq i pangopur, sa nuk blinte më as rroba për vete, dhe ato që kishte veshur, ju vjetruan dhe ju grisën. Një dit, pronari e pa këtë. Ti shërbyes, bën mirë të blesh rroba të reja, ndryshe duhet të ikësh nga kjo shtëpi. Unë nuk mbaj shërbyes që duken të rrethskosur, absolutisht jo. Njerëzit do të mendojnë se i paguaj e keq. Edhe unë nuk e lejoj këtë gjë. Kur Tidu dëgjoi pronarin e tij ta paralajmëronte, ai u dëshpërua shumë. Atë e mori malli dhe kujtoi respektin që kishin për të në fshatin e lindjes. Mendoi ta zbuste dëshpërimin pranë lumit në qytet. Pasi ul dhe po shikonte ujin, ati ju shfaq një fytyrë e njohur. Tidu ngriti kokën dhe pa të njëjti njeri që e kishte këshilluar të luante muzikë. Ti? E shoqë më pas ke mbajtur mend, etja për para nuk ta pas ka fshirë nga kujtesa fytyrën time. Tani kam shumë para, por do doja më shumë respekt. Si mund të jesh i lumtur si shërbyes, kur zemrën e ke tek muzika? Ti ke braktisur talentin tënd vetëm për të pasur ca para më shumë. Nuk është mungesa e respektit ajo që të vret ty, por është etja për para. Po çfarë duhet të bëj? Ti ma tregove një herë rrugën. Të lutem, ma trego përsëri. Rruga është e njëjta. Haroje etjen për para dhe fillo t'i biesh fyllit përsëri. Por mos kërko para për interpretimet e tua. Do ta shohësh që do të shpërblehesh më mirë. Por ja që unë nuk jam praktikuar. Nuk e di nëse do t'je më i aftë që t'luaj si që luaja më përpara. Sa keq më vjen që njeriu e hedh talentin e madh që ka tutje. Praktikohu, jam i sigur që do të bëhesh po aq i mirë sa që ke qenë më parë. Ti i ke aq para sa ti jetosh deri atëherë apo jo. Do të bëj si që po më thua ti. Kështu, Tidu filloj të praktikohet me fyëll. Dhe pas pak kohësh, a ishte po aq i mirë, ndoshta dhe më i mirë se më parë. Muzika e ti ishte aq e ëmbël, sa të pasurit në kungla e shpërblenin me thesare. Deri sa një dit, a ju bë një nga më të pasurit e qytetit. Por tani, Tidu kishte ndryshuar. Atë e kishte marrë malli të kthehej në shtëpi tek familja. Prandaj, bleu një anije dhe u nis drejt shtëpis me thesaret e ti. Por çfarë ndodhi? Anijen e kapi një stuhi e madhe dhe u mbyt me gjithë thesarin e ti. Fatmirësisht, Tidu shpëtoi dhe doli në breg në një ishull të çuditshëm. Po ku jam unë kështu? Mos i humba gjë të gjitha në atë stuhi? Oh. Tidu ishte i uritur dhe kërkoi në për ishull për të gjetur diçka për të ngrënë. Pas pak pa një pemë plot me mollë dhe një tjetër me lajthi. A i mori fruta nga të dyja sepse ishte shumë i uritur. Pastaj u kthye në breg që t'i hante. Por sa po e kafshoj disa herë mollën, hunda ju rrit aq shumë sa arriti t'i prekte edhe këmbën. Çfarë është kjo? Pse kështu do t'jetoj unë tani? I hutuar, a i mori lajthit dhe filloj t'i hante disa kokra. Për kënaqësinë e ti, a i pase si hunda ju bë përsëri normale.
këto që në kam fruta magjike? Të pak të në këtu nuk do të vdesurie. Nuk duat ja di më për thesaret e mija. E pash që parat edhe pse ta bëjnë jetën më të letë, ato nuk ti heqin as pak dhimbjet e zemrës. Por, do të doja që të kisha fyllin dhe ti bia tani. Papritur, qielli gjëmoj nga rufet dhe djaloshi pa fytyrën e burit në qiell. I du, unë jam shumë i lumtur që ti më në fund mësove se çfarë është më e rëndësishme në jetë dhe që nuk jas pak i trishtuar që e humbe pasurinë. Prandaj, unë po t'i kthej përsëri fyet. Shumë shpejt do të të shpëtojnë. Në mbretërinë e Riverës është një mbret. Ai është arrogant dhe mendon se vetëm ai dhe familja e tij janë njerëzit më të bukur në botë. Ai ka burgosur njerëz vetëm sepse i dukeshin se ishin veshur jo mirë. Përdori këto mollve, këto lajthi për t'i dhënë atij një mësim dhe fito para sa për t'u kthyer në shtëpi. Ti du bëri dy shporta. Ai mbushi njërin me moll dhe tjetrën me lajthi. Pastaj priti. Shpejt ai pa një anije nga larg. Ti du i bëri shenjë anijes dhe ata e shpëtuan. Anija u ankorua në mbretërinë e quajtur Rivera. Ti du e maskoj vete në një mënyrë të tillë që askush të mos e njite. Ai mori shportën me moll dhe shkoi në pallat. Moll të freskët të ëmbla dhe të lëngshme, të arta si dielli. Moll të freskët të ëmbla dhe të lëngshme, të arta si dielli. Aty, një kuzhinier ishte duke kërkuar moll për të bërë një byrek me moll për familjen mbretërore. Kështu, ai thirri ti dun. Hej, molla shirës, e këtu? A i ke mollët aqë të mira sa t'ja shërbejmë mbretit? Oh, në jetën tënde ti nuk e par moll më të mira se këto. Ja, shikoj vetë dhe do të bindesh. Duken jashtë zakonisht mira. Shumë mirë pra, po e marrë të gjithë shportën. Ti du mori parat dhe iku me nxitim, para se guzhinjeri të kafshon të ndonjë mollë për ta provuar. Kaluan disa ditë dhe djaloshi priste me durim. Pas pak, dolën fjalë se familja mbretërore ishte sëmurë. Dhe pas pakohësh, doli lajmëtari. Dëgjoni të gjithë mesazhin e rëndësishëm nga pallati. Familja mbretërore ka një sëmundje të çuditshme që vjen nga mollët. Sëmundja nuk rrezikon jetën, por është e çuditshme dhe prek hundën. Kushdo që mund të gjejë llaçin për ta shëruar, do të marrë si shpërblim gjysmën e mbretërisë. Ti du e dëgjoj këtë. Bëri një pluhur me lajthit dhe u maskua si doktor. A i shkoj në palat me plurin e lajthive. Un kam ilaçin për sëmundjen e mbretit. Se cili pjestar i familjes do të marrë nga 5 luk dhe në mëngjes të gjithë do jenë mirë. Sigurisht që familja mbretërore shpëtoj nga hundët e gjata. Dhe mbreti i afroj ti dus shpërblimin e ti. Ti në shërove dhe un do të përmbush premtimin për shpërblimin. Por... dua të të jap diçka më shumë se sa gjysma e mbretërisime. Çfarë dëshiron? Madhëri, unë kam dëgjuar se ju keni burgosur njerëz thjesht sepse keni menduar se janë veshur më mirë se ç'duhet. Lirojeni ata, madhëri. Po, keni të drejtë. Arroganca ime për të qenë i hijshëm dhe i veshur bukur tashmë ka marr fund. Dhe unë sapo kam urdhëruar lirimin e të burgosurve. Më thuaj, çfarë mund të t'jap tjetër përveç gjysmës së mbretërisë? Po, unë nuk e dua gjysmën e mbretërisë suaj, madhëri. Thjesht më jepni një anije për të shkuar deri në shtëpi. Dhe para, aq sa për të bler një copë tokë. Shumë mirë! Kështu mbreti i dha ti dus një nga anijet më të mira dhe e mbushi atë me aq shumë para sa kur djaloshi u kthye në shtëpi, bleu një copë të madhe toke, ndërtoj një vilë dhe jetoj atje i lumtur përgjithmonë me familjen e ti, duke i rënë edhe fyllit. Ai ndau pasurin me të varfrit dhe kur nuk ishte më dembel dhe i pangopur. Pasuria dhe bukuria mund të zhduken, por talenti dhe puna e ndershme nuk të lën kur në baltë.